Un, Ilir Recep Meta, më dëgjoj me vëmendje. Jo vetëm si president nga dita e parë, po edhe si kryetari i kuvendit që kam qenë, se s'kam qenë asnjë ditë pa një funksion nga dy funksione më të larta të shtetit shqiptar. Jo vetëm që ka qenë merita ime që është bërë me 140 vota, jo, asnjë ligj i thjesht nuk është bërë Shqipëri me 140 vota, me 140 vota dhe din gjithë se si është bërë. Me pagjire kam bërë, me transparencë maksimale kam bërë. Nda gjithë lojrave që bëheshin edhe që i kuptojnë gjithë anë se çfarë lojra se se çfarë drejtësie donin ata që bën këtë gjë. Po kurse si as Shtetet Bashkuara të Amerikës, dhe as Bashkimi Evropian. Njerëz, grupe interesi, lobistë, gënjeshtar të caktuar dhe dy pelivan që bënin sikur që merreshin vesh që të mos merreshin vesh. Kush janë pelivanët? Ti popullit tani, ata mos thua, atë lutem, popullit ditani, pelivanët ditani. Kan dalë hapur ata. Bashkëpunimi i tyre është shumë i hapur. Janë apo ishin? Bashkëpunimi tani shumë i hapur, për mua kanë qenë ata. Okay. Për mua kanë qenë hapur, kanë qenë ata, sepse ti thua, ore, hajde do bëjmë një reformë, po kemi rënë dakord, hajde ti diskutojmë këtu, jo po ne këtë, jo po tha ky, jo po tha ai. Jo po i bëm bisedimet ne në Rogner, rënë dakord për këtë, po si vetë ti, një herë vetë i bën takimet në Rogner. Një herë vetë i bën takimet te Hotel Tirana, për të bërë ndryshime kushtetuese apo reforma të mëdha, një herë vetë i bën atje ti dhe nuk mban as shënime, se mban për këto gjëra mbashnime. Po ram dakord do bëhet kjo. Firmos ti Ilir Meta, firmos ti Erla Milli, firmos ti profesorësi i vendit mik e të pazënësushëm, firmos e ti, e ti, e pa përbëm të, to janë lëra fëmijës tani, ka shqiptarë që se kupton me këto. Tani u hapën këto, tani u hapën letrat. U hapën letrat. Qat bënim kur rinë të më pankinë në zëtrije, për tani që e futën fushë ato, tani s'ka më të shqipë. Cili zëtri rinë të më pankinë? Po kush, ditë tani. Ditë tani. Sali Berisha. Sali Berisha e thujë ti, për mu është... është doktori? Është presidenti përgjithshëm. Unë kështë nga më dëtyra, ishë përgjithshëm. Presidenti përgjithshëm? Po, është aji sepse i ka të atribute, i ka të lindur, si tha jo në namirë ditore, o magnetik sa i toke, tha jo. Së është nga ta që dalin nga elektri generatore në përbanacin për këto, e thonë, qamete nga më të ndryshme për të terrorizuar njërës dhe kodë se kujtën se do të rëmi njërës dhe të këta në qeshara, ka kuptonë. Komunikoni ju me Sali Berishën, zoti Meta? Më ditë kësha komunikuar unë nga afer me Sali Berishën, do kësha dhe ka që malë për ti, do kësha më pak, ka kuptonë.